Vitoare! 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 Ne-au përbalën me një regjim i cili ka lëjë çdo çak të arrogancë, çdo çast përsekutimi që i bani qytetarëve Shqipërisë, e njërë veçan qytetarëve të Tërbuzë. Absolutisht, asë një rrëth më shumë Shqipëri nuk e njëhë këtë qeverisjen e sekti drej linja se Tërbuja. Sa për mori pushtetin e Tirana, u mori me Tërbajon Tiranë, 2013. I largoj gjithë nga puna, njërë shkualifikuam, shkolluam, në Shqipëri e jashtë vendit. Duhet thonë se në këtë vite asë sa ka kushtu një rrugë deri në Kërnaj, si ka shtru qeveria Sali Berisë, nuk ka dhe investime për gjithë Tërbujën këtë 10 vite. Vetëm propagandë. Këto janë momente tuaja. Ju vendosni fatin tuaj Tërbujës dhe mbarë Shqipërisë. Janë momente të rëndësishme, jo për të bërë Besnik Duzhën kryetar bashkie, por janë momente të rëndësishme për ndryshuar Tërbujën dhe mbarë Shqipërinë. Nga një qeverisje e cila po shkatron jetët tona, familjet tona, Tërbujën dhe mbarë Shqipërinë. Nuk është një betejë lehtë, është një betejë vështirë, është një betejë me krimin dhe me korrupsionin. Prandaj kërkon që gjithë secili nga ne tjeti angazhuar në çdo moment për të bërë atë që është më e mira. Pa liri, nuk ka jetë. Pa besim, nuk ka jetë. Pa familje, nuk ka kom. Prandaj, në bazë këtyre vlerave, ne duhet bashkojmë. Liria është gjëja më e rëndësishme në demokraci, për shfrytëzuar kapacitetet tona për të ecur drejt asaj që na ka falë Zoti. Prandaj, ju kërkoj ju që në këtë rrugtim me Besnik Duzhën, i kërkoj Arbiosit e gjithë ju të trokisni në çdo derë, të trokisni në çdo familje, mundësisht të trokisni në çdo zemër. Dëgjojni me vëmendje hallet dhe problemet që kanë njerëzit. Përpiquni të jepni kuptim edhe vlerë jetës së çdo njeriu, sidomos njerëzve nevojë. Duke i dhënë kuptim dhe vlerë jetës tyre, ne do japim kuptim dhe vlerë edhe jetës tonë. Prandaj, le të bashkojmë ne në këtë rrugtim tonin. Le të bëjmë ne bashkë që atë që na i ka falë Zoti, ta bëjmë njerëzve. Dhe jo njerëzit prishin atë që u ka falë Zoti. Zoti ju bekoft këtu, bashkë me Besnik Duzhën, fitore rrok Tërbuja, rrok Shqipëria. Faleminderit.